Drejtorin shqiptar për ditën e premte. Parashikohet të përshkohet nga një moti I qëndrueshëm, po thuajse në të gjithë vendin. Parashikohet të ketë vranësira kalimtare dhe rreshje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 28 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësim mesatare 1-10 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 20-23 gradë Celsius, Kukës 15-19 gradë Celsius, Peshkopi 20-27 gradë Celsius, Tiranë 21-24 gradë Celsius, Durrës 23-26 gradë Celsius, Kavaj 23-26 gradë Celsius, Elbasan 21-25 gradë Celsius, Berat 21-28 gradë Celsius, Korçë 16-26 gradë Celsius, Florë 23-28 gradë Celsius, Gjirokastër 18-28 gradë Celsius, Sarandë 20-26 gradë Celsius.